që kanë qenë me lesin, por kanë kaluar me ramen, jam fshirë nga hetimi. Nasib Naço është një nga njerëzit për shembull që kur flasim për këto kontratat, është një nga njerëzit që ka firmosur kontratat për çes dien. Nuk del. Agron Çela, i cili është një përfituesit e parave, nuk del. Vangel Tavo. Dhe Vangel Tavo e tham tani përmendëm prapë, nuk del. Kjo është e qartë pra këtë tham. Po ka dhe një gjë tjetër, një duguri tjetër në këto hetime të SPAK-ut, që para se të dalë tu, që kur vjen puna për ish qeveritarët, për ta që janë sot në opozit, nuk ka fajn Nasipi për shumë, në për të. Nuk e ka fajn Azagron Çela, e ka fajn shefi madh. Për çdo gjë që ndodh. Pra, çdo gjë që kanë bërë ta, pjesën e ka meta, se ai ka urdhëruar ta që ta bëjnë. Ndërsa kur vjen puna te instalatorët, dhe të 5D-ja, fajn e kanë varcit. Pra, SPAK-u thot, kur vjen puna te, kur në qeveri dhe më pashme, fajn e kanë shefat, të qeveri e përishme. Opozita kanë shefat, të pushtetje kanë vetorat. Kuptove? Ta se zdi një shefat, u hanë drejtorat kumbulla dhe dardha mbrapa shpine. Bravo. Kjo është kjo mënyrë hetimi dhe akuzimi bie shumë në sytë dhe bën, e kupton, në si kontrast i që nuk mund të shmanget. Tani do të thënë standardi i dyfisht. Po, këta të paktën për të largojën duhet të kishin marrë për të pyetur ta. Minin për të largojën. Që të thosh në sipër mos digje se më tha i metat, paktën. Apo të thoshe Tavo që edhe mua më tha i Meta, edhe ja gronë qërë të thoshe unë Meta më tha që bëje, po këta se asi kanë marrë për të pjotur. Kjo zotë të që mos i marrë është në gjukim për të pjotur në cilësin e dëshmëtari. Po të ke bërë një tim, ka arrestuar një një. Mund të ketë çështje me cili është më pak i përfshirë se secili nga këta në këtë çështje. Miku im, ne nuk po shpëtojmë dot na. Unë zëvon se e arrestuan. Dakor, arrestoje. Po këta që janë përfshirë më shumë se ky. Pse janë në gazetat dhe po të deklaruan ata fajtor, je fajtor. Po pra, kjo është. Njerëzit këtu fërkojnë nga që janë. Ka njerëz që merren gjithë ditën me rjetë. Ata investojnë një perceptim, të bëjnë të fajshëm, ngrihen me detyra dhe ekzekutohet nga SPAK. Dhe këtu ne fillojmë të dyshojmë, themi, ora, çfarë bëhet? A është një gjuhë ti shtrigash? Apo përdoret SPAK si mjet për eliminimin e opozitës? Apo i adhuron vetë Rama njerëzit SPAK-ut për të ngritur njerëzit e vetë SPAK-ut për të ngritur reputacionin dhe pastaj e përdor për të goditur liderët e opozitës? Të gjitha këto dyshime janë të pashmangshme në kur shikon çdo dosje që ka bërë SPAK-u ndaj liderëve të opozitës. Thash pra, ne jemi të paragjykuar për para se të gjykojemi. Dhe kjo është me të mershme në Shqipëri që gjyqin të bën poplit, gjyqin të bën media. Sot të flasi avokati sa të doj, askush nuk e dëgjon. O do t'i thonë komunist, o do t'i thonë demokrat. Ose unë poshtë. Do të zjerë për jashtë, unë poshtë. Edhe çka ka bërë? Për popullin, jo për. Do ndjehet avokati, po kemi gjykatë. Si kishim gjykatë, kishim problem. Nuk duhet të marrë avokat fare Ilir Meta ata. S'duhet të pranoj avokatë të rit. Simul, dhe rolin e avokatit, mi magistratët që ne po e pësojmë, e kanë mendje vetëm nga prokurori. Se në shkollë nuk kanë më bërë magistratët që ka edhe një subjekt të fuqishëm aty që është avokatia, që i mbron. Tek neve, tha prokurori, prokurori zoti, avokati le të flasë çfarë të dojë. Por këto emra, avokati është ai që do t'i bëjë një parashtrim yjes, ose t'ja kërkoj, që tani, të thëritet, ky, pse se ka thënë prokurori? Po se ka pasur pra edhe personi i tij. Është ajo ngërçi, është ajo ngërçi. Prandaj do të pastë ta trajtoj formën e tij. Dua të bëj edhe një veçuar. Dua të bëj pyetje prapë nga publiku. Kemi, po kemi një dokument. Dua të jo koment ndaj ose na shaj. Të flas dokument. Dua të flas mbi dy standardet. Ata që janë të majorancës, edhe pse ka akuzë ndaj tyre, se ka prova, hetohen të lirë. Ta që janë të opozitës, edhe pa akuz, arrestohen, dhe aqë më shumë lidrët e dy partijet më të mëdha të opozitës. Më nëzirë një pak në ekran përgjimet nga dosja SPAK.